Mirëmbrëma, mirë se erdhët në Now, mirë se erdhët në Euronews Albania. Never say never, kur mos thuaj kur. Kjo ishte shpreha e parë që Sali Berisha tha bindshëm mes mureve të kësaj studio një vit më parë, duke thyer zotimin e rikthimit në kryet Partisë Demokratike. Dhe fjalën nuk vonoi ta kthejë në vepër, duke sfiduar dhe duke u sfiduar për të marrë frerët e asaj force politike që ngjet se s'do mund të ikë dot prej saj. Kysh atëherë shumë ujëra kanë rrjedhur, ndërsa përrejnë të politikës opozitare duket si vijojnë të mbeten të ndarë se cilin në drejtim të vetë, ku disa bashkohen dhe të tjerë largohen, disa bëjnë si kur vinë dhe të tjerë dredhojnë si pas interesave personale. Por a do mundet Sali Berisha t'ja dalë në krye të betejës së tij më të vështirë, rrethuar nga rivalet politik dhe presionit ndërkombëtar? Cila është rrugdalja që ka lideri historik i së djathtës dhe sa do të funksionojë strategjia për të rrëzuar qeverinë? Kush është marrëveshja reale me Ilir Metën dhe çfarë u ofrojnë ata shqiptarëve? Sa transparente do të jetë gara për kandidatët që do të sfidojnë majorancën në pushtetin vendor dhe cili është asi në nëmëng për betejën e madhe të Tiranës? A kam never say never për Sali Berishën? Këtë do mund të na i thotë sot vetë ai këtu në Now me mua Erdem Hillin pas siglës.